Aleksandr Vučić ka thënë që nuk do ta njohë kur pavarësinë e Kosovës. Kjo opozit pro-europiane, ku ju bëni pjesë zoti Miketić, e parashikon diçka të tillë, mund ta njohë pavarësinë e Kosovës kjo opozit? I'm not sure that will happen from Serbia. Nuk jam i sigur nëse kjo do të ndodhi nga Serbia. Ne sigurisht që kemi përgatitur një platformë tonën dhe ne mund të diskutojmë për demilitarizimin e Kosovës, mund të diskutojmë për bashkit me shumit serbe, mund të diskutojmë për manastire dhe kisha dhe nga na tjetër ndoshta Kosova mundet pashtu të ketë një antarësi në arenë ndërkombëtare dhe përfaqësi në këto institucione, për shembull në Kombet e Bashkuara. Megjithatë, kjo ishte në tryezë në propozimin franko-gjerman dhe po ashtu kjo është diçka e cila është në tryezë në diskutimin edhe më tani. Megjithatë, njohja e pavarë, një shteti të pavarur, kjo është diçka shumë e vështirë, mendoj që është pamundur.